Menton Berisha po kthehet në një nga personazhet e momentit në futbollin italian, teksa po lë shenjë me lojën dhe golat e tij në Serinë A, ku vesh fanellën e Lecces. Një gol i tij i rëndë ndaj Fiorentinës i dha fitoren skuadrës në transfertë këtë fundjavë dhe padyshim për mesfushorin ishte entuziazëm i jashtëzakonshëm, siç ka treguar në një intervistë për mediat italiane. Jam i lumtur me golin tim, por edhe më i lumtur me tre pikët që morëm në shtëpi. Festimi im nuk i drejtohet askujt, është një shaka që e luajmë mes miqsh, por nuk është për askënd në veçanti. Urime djemve, bënë një punë të shkëlqyer, madje edhe ata që hynë si zëvendësues, por edhe ata që nuk luajtën. Ndeshja nuk ishte e lehtë sepse ata ishin nën presion nga tifozët, klubi dhe dhomat e zhveshjes. Atmosfera ishte e tensionuar. Tifozët filluan të këndonin kundër tyre para fillimit të ndeshjes. Shkuam në Firence me qetësi, për të luajtur, për të fituar dhe në fund ia dolëm. Ishim shumë të përqendruar dhe kishim sjelljen e duhur. Në dhjetë minutat e para na vunë pak në vështirësi. Nuk mundëm të gjenim ekuilibrin tonë as midis vijave, por isha i qetë gjatë gjithë ndeshjes sepse ata nuk ishin të rrezikshëm. Kur u dha penalltia, mendova, nuk mund ta besoj, nuk mund t'ia hedhim poshtë një ndeshje të shkëlqyer si kjo. Në fund, VAR-i na ndihmoi pak. Ndeshjen e fundit në Firence e luajta si mesfushor sulmues dhe nuk e prisja, ndërsa pesë të tjerat i luajta si mesfushor mbrojtës, por për mua nuk ndryshon shumë. Ishim të mirë dhe kompakt në fushë. Dua të përgëzoj të gjithë linjën mbrojtëse, por të gjithë e ndihmuan ekipin, madje dhe Bandën dhe Stuliçin. Goli, Më kujtohet vetëm që bëra rrëshqitjen dhe i thashë vetes tani do të ndodhë diçka. E ndjeva sepse e fituam topin në një zonë shumë lart në fushë. Kur Stuliç e hapi në krah për Morenten, duke e njohur atë si lojtar, kur e pashë të krosonte, mendova se do të shkonte në shtyllën e dytë. Unë dhe Ramadani jemi si vëllezër, ai ishte shumë i lumtur me golin tim. Telefonata ime e parë pas ndeshjes, nga babai im, ai më nguliti këtë pasion për futbollin, ai ishte shumë i lumtur, por edhe mamaja ime e cila më tha bravo. Jam te Lecce prej katër vitesh dhe e njoh mirë ambientin, ndihem pak si një lider këtu, por ka edhe liderë të tjerë në ekip si kapiteni ynë Falcone, Ramadani dhe Gaspar, por e përsëris edhe unë ndihem si një lider. Pozicioni në fushë, Me Giampaolon isha mesfushor qendre, për të loja fillonte nga mbrapa. Tani po shkoj më mirë me trajnerin Di Francesco, sepse luaj midis linjave dhe kam më shumë liri lëvizjeje. Fanella me numrin dhjetë është një ëndërr, gjithmonë e kam pasur që nga Primavera, madje dhe në të kaluarën dhe mendova se do të doja ta vishja dhe në ekipin e parë. Idhulli im ka qenë gjithmonë Luka Modric, ai është ende idhulli im. Tifozët? Gjithmonë them, tanët janë të mrekullueshëm, ata gjithmonë na ndjekin dhe na inkurajojnë, do të më mungojnë shumë kur të largohem, ose më saktë, kur të ndaloj së luajturi, tha ndër të tjera Berisha në intervistën e tij të gjatë.